Përshëndetje shenja gafores, kjo është panorama e interpretimit javor. Pas lutjes dhe meditimit, kartat i ndava në 4 sfera jetësore, të cilat janë gjendja juaj, familja, dashuria, puna dhe një prizëm orakull. Në gjendjen tuaj personale kemi burgim dhe lëre të shkoj. Duket se ju jeni në një gjendje ku ndiheni të kufizuar, por ky kufizim nuk vjen aq nga jashtë sa nga brenda. Është sikur po mbani diçka që ju rëndon, që mund të jetë një mendim, një lidhje, një situatë që e dini që nuk ju bën mirë, por ende nuk e keni lëshuar plotësisht. Kjo krijon ndjesinë e burgimit, por karta e dytë e thyen këtë. Çelësi është tek ju, në momentin që vendosni ta lëshoni, fillon çlirimi. Nuk është e lehtë, sepse ka lidhje emocionale, por është e nevojshme. Në familje kemi shtëpia dhe shenjë toke. Në familje ka bazë, stabilitet, një ndjenjë sigurie. Ju ose dikush është shumë praktik, i përqendruar tek rregulli, përgjegjësia dhe mbajtja e strukturës. Ndoshta disa nga ju kanë të bëjnë me dikë që mund të jetë shenjë toke. Por kjo energji mund të ndihet pak e ftohtë emocionalisht, sikur gjërat funksionojnë, por nuk ndihen aq shumë. Duket sikur ka kujdes, por më shumë në formë veprimi sesa ndjesie të shprehur. Në dashuri kemi varfëri dhe cikle. Këtu kemi një model që përsëritet e përsëritet e përsëritet. Çfarë përsëritet? Përsëritet ndjenja e mungesës, të mos ndiheni të plotësuar, të mos merrni aq sa jepni. Pra duket sikur kjo ndjesi kthehet her pas here. Kjo nuk është thjesht situatë e kësaj jave, por një cikël që ju e njihni tashmë. Dhe pikërisht këtu është pika kyçe. Situata në dashuri nuk është rastësi, është një çështje që kërkon të ndërpritet. Në punë kemi personi rrem dhe jo. Këtu energjia është shumë e qartë dhe kërkon kujdes. Ka dikë ose diçka që nuk është plotësisht i sinqert apo e sinqert. Mund të jetë komunikimi jo i pastër, premtim bosh, apo një situatë që nuk është siç duket dhe përgjigja është e prerë. Mos e pranoni, mos e injoroni, mos e shtyni veten të besoni diçka që nuk ju bind. Ky është moment për të vendosur kufi. Në prizëm orakull kemi lumturi. Kjo kartë nuk thot gjithçka është perfekte. Ajo thot lumturia juaj është e arritshme, por jo duke qëndruar aty ku jeni tani. Nëse ndiheni të bllokuar, ndiheni sepse po mbani diçka që duhet lënë. Në dashuri përsëritet mungesa sepse cikli nuk është thyer. Në punë del diçka jo e pastër për t'ju treguar ku duhet të thoni jo. Në familje ka stabilitet, por jo domosdoshmërisht mbështetje emocionale të plotë. Dhe mes gjithë kësaj, lumturia nuk është jashtë jush, por tek vendimet që merrni për të mos vazhduar njësoj. Duket se kjo javë nuk është për të duruar më shumë, është për të ndalur atë që ju zbraz. Dhe kështu rruga për të arritur lumturinë nuk është e vështirë. Paçim.